Del skandali parmbretëror ishte si një shkelm në fytyrë. Rishfaqet, djali sekret i mbretit Charles III dhe Camillas i sfidon me test ADN-je. Simon Dorat e Day po kërkon një test ADN-s për të vërtetuar se ai është djali fshehtë i mbretit të sapo ardhur Charles III. 56 vjeçari pretendon se nuk sheh asnjë arsye që ata të refuzojnë. Një burr që pretendon se është djali fshehtë i mbretit Charles III, po kërkon përsëri një test ADN-s pasi thotë se shpallja e William, princi i Walesit, ishte një shkelm në fytyrë. Simon, 56 vjeç, ka bërë disa pretendime se ishte djali i mbretit Charles III dhe Camilla gjatë viteve teksa ka shprehur angazhimin e tij për një test ADN-je. 56 vjeçari madje ka thënë se ka diskutuar me figura të larta juridike rrugët që ai ka për të ngritur padi kundër mbretit dhe bashkëshortes së mbretit të sapo ardhur. Testi i tij shpresdhënës i ADN-s mund të jetë më afër se sa pritej me ekipet e tij ligjore që thonë se nuk shohin asnjë arsye përse ati duhet i refuzohet një test ADN-je. Duke folur për mundësinë e testit, ai tha për mediat: ka pasur një diskutim midis një gjyqtari dhe me një dhe avokati të ti në lidhje me pozitën ligjore të Charles dhe nëse monarku mbrohet nga ligji ose është mbi ligjin. Dhe përgjigja për këtë ishte jo. Dhe së dyti, Camilla dhe familje saj sigurisht nuk janë mbi ligjin. Pra i argument tashmë është zgjidhur. Shumë njerëz ishin të shqetësuar se kur Charles u ngrit si monark, kjo do të dëmtonte çështjen time, por kjo nuk do të sjellë ndonjë ndryshim ligjërisht. Ajo ende po ecën përpara në të njëjtën mënyrë. Simon ka bërë të qartë se ai do të kthehet në gjykatë dhe nuk do të ndalet për asgjë derisa të marrë një test ADN-s që mund të vërtetoj lidhjen e ti me mbretin Anglisë. Të shohësh Charles, duke e quajtur William si mbreti Walesit, nuk ishte tjetër përveç një shkelm në fytyrë. Nuk dua të ndihem kështu, por po. Thjesht mendoj me pakta që Charles mund të bëj është të më jap një përgjigje, më pranoni. A i jep Williamit një titull të tillë, mirë. Ku është përgjigje ime? Ku është testi im i ADN-s? Nëse nuk je baba im, atëherë provo që nuk je. Ndihemi përjashtuar. Charles mori atë që donte, ai mori fronin, ai mori gruan e tij. Ai mori të gjitha, nuk e kuptoi as të vërtetën për nënën time. Kur do të lëviz në anën tjetër? Tani është koha që unë të marr fundin tim të lumtur, përfundoi ai.